kam parë të merë me sy, kam parë vdekjen me sy. Kështu e nisë rëfimin e saj, 28 vjeqari e cilë u dhunua për një javë nga bashketuesin e banesin e tyre në rrugën Frosina Plaku në kryeqytet. Herja për mediat ka treguar momentet e dhunës nga Gleart Gusholli. Unë vetë kam tentuar disa herë t'hillesha nga balkoni, sëse duroja do të më. Më gjuante me shkelma, me grushta në kokë, në fytyrë, në trupë. Më gjuante me një shkopë që ishte me gozhda, më gjuante në gjithë trupin, më ndirte thikën, më mbante të trupi, të këmba më mbante, më thonte që unë do t'a qaj barkun. Ajo tregon se njohja nisi në Gjermani, ku edhe atjera prej e dhunës, endersa kishin 3 muaj të ndarë ato u bashkuan sërish në Tiran, ku kishin vetëm 2 javë bashkjetes. Ne një feshim gati një vit e gjysë, kishim që një feshim me njëri tjetrin. Dhe në Gjermani më ka bërë dhunë, nuk e kam denancuar as unë, as familja ime. Ky tani prej xhelozisë se kemi qenë 3 muaj të ndarë, më donte me u hakmar, më merrte telefonin, s'ma jepte telefonin, nuk ma hapte derën për të dalë, nuk kontaktoja dot asnjëri. 28 vjeçaria, e cila është me pasaportë gjermane dhe me profesion mjeke, ka telefonuar një të afërm të bashkëtuesit ku i ka treguar për dhunën e ushtruar, ku dhe ka ndihmuar për ta çuar në spital. Folën prap në telefon dhe aty i kërkova ndihmë. Kjo ishte e fundit që unë mund bëja, edhe pse e dija që ai ndoshta mund më vriste mua, po kërkova ndihmë, i thash të lutem, Olta, hajde më ndihmo. Avokati i saj, Enea Cenko, ka treguar se prokuroria duhet të rishikojë edhe një herë akuzat, pasi ka episode të pengmarrjes. Siç më ka shpjeguar e mbrojtura nga unë, më thekson që për gjatë një jave është mbajtur peng nga ky shtetas i cili është arrestuar nga uniforma blu të Tiranës, nga komisariati numër 2 i Tiranës. Më duhet teksuar fakti që jo vetëm është mbajtur peng, siç më ka theksuar e mbrojtur nga unë, po është tentuar edhe të vritet nga ky shtetas. Efektiv të komisariatit numër 2 kanë bërë arrestimin e Gleart Gusholli si autor të ngjarjes, ndërsa në pranga për mos kallëzim krimi kanë përfunduar dhe Besmir Nurçellari dhe Arjan Sheta, ndërsa dy personat e tjerë, Bledi dhe Erlind Katreshi, kanë ndihmuar autorin për të larguar nga vendi i ngjarjes, por që më pas është arrestuar nga policia.